Dua të marr makinën time. Kjo është kërkesa e parë e Fedir Alpatov pas lirimit nga qelia, ku qëndroi për 9 muaj, si dyshuar për spionazh bashkë me miqtë e tij, dy rusët Svetlana Timofeva dhe Mikhail Zorin. Edhe këta tashmë të liruar me vendim të gjykatës së Elbasanit. Në një deklaratë për mediat, Alpatov, i cili vijon të jetë në hetim për të njëjtat akuza, tha se është thjesht një bloger. Ditët e mia në burg nuk ishin të mira. Unë nuk jam një kriminal, nuk jam një vrasës, jam thjesht një njerëz i apasionuar pas vendeve historike. Unë jam një bloger dhe kam hobi të udhëtoj dhe vizitoj vende dhe studioj historinë e shteteve të ndryshme. Prokuroria e Elbasanit u detyrua të kërkonte vetë në gjykatë lirimin e tyre nga qelia, pasi nuk arriti të grumbullonte të gjitha provat brenda afatit ligjor të hetimeve. Ndaj Alpatov dhe Timofevës u caktua masa e detyrimit për t'u paraqitur, dhe në arrest shtëpie u la Mikhail Zorin në pritje të akt ekspertimeve për disa nga pajisjet e tyre, të dërguara jashtë vendit. Ukrainasi dhe dy shtetasit rus u arrestuan me bujë në gusht të 2022-shit, sepse hynë në ambientet e uzinës ushtarake në Gramsh, dhe pasi u kërkuat të largoheshin, u konfrontuan me ushtarët roje.